pasër të ti, mbi shokët sahabët e ti dhe mbi gjithë pasues të sunetit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit. Për sot inshallah prej temës kaluam, na kanë mbetë edhe një dy hadithe pa i shpjegu, para se me kalu tek kaptina e re nga libri Riyadus Salihin. Do t'i përfundojmë edhe një dy hadithe të cilët na kanë mbetë nga kaptina al-Muraqaba e mbikëqyrjes Allahu Jalla Shanuhu, në cilën an Abi Dharrin Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muad ibn Jabal radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qal ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidhi fi sunani. Sot pejgamber alaihi salatu wa salam në këtë hadith, ittaqillaha haythuma kunt, ki frikë Allahun Jalla Shanuhu kudo që t'jeshti, takvallëki ose devotshmëria, ulemaja kanë dhënë definicionet e shumëta në lidhje me këtë çështje. Mirë po, si definicion më i shkurt dhe më gjithë përfshirës mu ka duk definicionin në cilën thotë se takvallëk është ijtinabul maharim wa fi'lul awamir, të larguarit prej ndalesave të anës Allahu Jalla Shanuhu dhe të vepruarit apo të zbatuarit e urdhrave të Allahut Taala, të larguarit prej çdo ndalese nga ana Allahu Jalla Shanuhu dhe të vepruarit e urdhresave të cilët Allahu Taala dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam që në dy raste, si në urdhresa, si në ndalesa, na e ka urdhëruar ose na e ka ndaluar, kjo quhet takvallëk. E pejgamberi alayhi salatu wasalam na porosit tri sende. Kemi një hadith në cilin kemi tri porosine. E para, ittaqillah haythu ma kunt, ki frikë Allahun Taala kudo që të jesh. Në shpiton dhe të kesh frikë Allahun Taala. Në vendin e punës të kesh frikë Allahun Taala. Në rrugë të kesh frikë Allahun Taala. Në pushim, në vendlindën tënde apo në gërbetin tënde, kudo që të jesh, të kesh frikë krijuesin tënde, për arsye se vazhdimisht je nën përcjelljen e Allahu Taala dhe dërguarve të Allahu Taala, kiramen katibin, melekve të cilët i shkruajnë gjithë gjë që del prej neve, prej fjalëve apo punëve të cilat i veprojmë, qofshin të mira apo të këqija. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam porosit dhe thot: ittaqillaha haythu ma kunt, ke frikë Allahun Taala kudo që të jesh. Mos thuaj kur të jam para publikut, kur të jam para njerëzve, unë duhet mu paraqit që jam musliman i mirë, që unë i ruhëm haramit, që unë nuk qyri në haram, që unë nuk prejki haram, që unë nuk foli për haram, që unë nuk digjoj muzikën ose haramin dhe gjana tjere. Mirë po, edhe nëse je vetën, kje frikë Allah Taala. Edhe nëse je në gërvet, dika për jashtë, ku nuk qehë kërkush, më thuj këtu kërkush së më shë dhe unë mujme bërë që ka du. Mirë po, kje frikë Allahun Taala kudo që t'jesh, pak ma vonë, inshallah, do t'folim ma gjënsisht në lidhe me takvallëkën ose devat shmëri. Wa atbi sayyi'at al-hasana tamhuha. Pas çdo punë të keqe të cilën e vepron, e tillat jam i përfat të keq shumë duke i vepru. Përfat të keq, të tillat jam i shumë duke i vepru. Neve shpesh herë rrem, shpesh herë mashtrojm. Shpesh herë shiqem haramin apo e bëjm haramin, ndëgjëm haramin e tjerë. Prej sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam, prej mësimeve të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam që na i kanë mësu është që menihere masit veprohet një gjuna, të mundohemi pas asaj të veprojmë një të mirë. E qka është sendi i parë që duhet me e bo prej sendeve të mira? Aja është
teubeja tek Allahu Gjellëshanu. Mirësia ma madhe për robin që Allahu Teala ja ka dhënë ati është me të mundësu me bo teube për gjunahin të cilin tjeve prat. Nuk ka mundësi me qenë njëri i lumëtur nëse vazhdimisht është në gjunah ka shikriusit vetë Allahu Teala. Dhe azabi ma i madhë që Allahu Teala mundet mja dhënë robit vetë është mos mi u qelë mundësia me u pendu dhe mi u këthy krijusit vetë Allahut Gjelle Gjelalu. Unë duke të kom të regu ma heret rasin ati pasanikut, i cili me haramet e veta, me mashtrimet e veta, me kamatat e veta, me rrenat e veta, lefdroj dhe thoshte se s'kom nevojën e me botëobe se Zotë i kreta mi ka dhonë. Kër i të higjën vrejten ati musliman të i thonë, lov jam bon tëobe, Theu Allahu Gjellëshanu, Zotin nuk dënë ty kështu, a i theke këti muslimonit fukara, i theke Zotin me të pasdasht kështë avon ty. Qërë mu kreta mi ka dhonë, kom shpi, kom kërë, kom familjet mirë, kom evlat mirë, kom qdo kusht të cilin e kom lip, Allahu Teala ma ka dhonë. E atëhere, se mush me më thonë mu nuk dënë Allahu Teala, kur Allah i kreta mi ka dhonë. Qëfar i përgjigjet kë musliman kë fukara, i cili ishte fukara ndoshta për ka pasonia e dënjas, po shumë se në gjenë, shumë i pasën për ka ana e ilmit, dirit Allahu Teala i përgjigjet ati dhe i thot, a nuk e sheh që Allahu Teala ta ka dhanë azabin matë madhë, e ajo është që nuk potipet mundësia për me bo të ube dhe me u këthy në rrugën e Allahut Gjelle Gjelalu. Apo sheh, që Allahu Teala alas po ta mundëson ty me bo të ube prej kamatës të cilin e ki, prej rrenave, prej mosdhënjes veçatit, prej mosfaljes namazit, prej zinas të cilin je duke e bo, ala nuk po të mundësohet rruga për mi u këthy Allahu Gjelle Gjelalu. Prandaj, prej mirësive më të mëdhaja për mi fshin gjunahat është në një me bo të ube. Kur ta bën gjunahin, me bo të ube, me marë abdes, me i falë dyre qate për hirtë Allahu Teala dhe me i kërku faljen dhe mirësin, dashnin e krijusit Allahut Gjelle Gjelalu. Pas asaj, ibadetet jenë ato të cilët i falin gjunahët, si kur që jenë namazet, për cilët pejgamberi alayhissalam na tregon se namazet i fshin gjunahët e vogla të cilët veprohen mes namazit. Sikur që është agjerimi derin agjerimin tjetër që i fshin gjunahat e vogla që kanë ndodhur brenda vitit, apo abdesti, apo punët tjera të mira sikur që është sadakaja dhe tjera gjana, të cilat nëse bëhen pas punëve të këqija, Allahu Teala ato gjunahat e vogla do të na i fshin insha Allah dhe do të na bëjë që të jemi të pastruar prej kësaj ngarkese e cila mund me na ngarkuar shumë rënd në ditën e kiametit. Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan dhe sillu me njerëzit me ahlak të mirë. Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan, se thot pejgamberi alayhis salam, akmalu al-mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Imanin më të përsosur, imanin më të plot e ka ai besimtar, ai mu'min, i cili e ka ahlakun më të mirë. Është i sjellshëm sjelljet e vet, është i sjellshëm me familjen e vet, është i sjellshëm me akrabat e vet, është i sjellshëm me kojshit e vet, është i sjellshëm me koleg e vet, është i sjellshëm me shoqninë e vet, me musliman apo jo musliman. Këtë e don Allahu Gjellëshan. Dhe këtu në rastin kur jam te ahlaku, te sjellja e mirë, po mbihet mend një shembull që dëgjova para disa dite nga një daveqi i botës islame, tha, ishim në Amerikë për në zjarët, të najtë aty, tha, ertë njani, kishë pas emnin David, ishë bo Davud, jehudi, dhe më tregun se ka pranu islamin, këtë djelësh, i cili kishte kry fakultetin dhe kishte ilëm, kishte pranu islamin, në bised me ta e pyta, qëpar tha familja jotë, a u idhnun me ty që i ke pranu islam, më tha jo hoqë, pse, tha për kundrazi, shumë mirë e kanë prit dhe kanë fillu edhe ata që të lezojnë prefis. I thasha, ka mundësi mu njëftu me babën dhe me nanën tënde, dhe t'i pys ata drejt për zrejti për këtë punë, se zakonisht njerëzit kur pranojnë islamin, e sheh për rrët tyne njerëzit që jenë të idhrum me ta.
ata në familjet muslimane të sheh, pse i mbulohet nusja, vjehri dhe vjehra bëjnë fesat. Pse i mbulohet vajza, baba dhe nëna bëjnë fesat. Pse i lëshon mjekër djali dhe munohet me punu me sunetet e pejgamberit alayhi salatu wasalam në shtëpinë e tij kris kiameti. E tha, më interesoj mu njoftu me prindë e ti. Dhe vendosëm thot një ditë që mu taku me prindë e ti, kur erdhën tha prindë e vetë, erdhë vetëm nana, erdhë tha me shami, u havita, tha e dhja që është jahudi, e pyta tasha, ka pranu nana islamina, tha jo nuk e ka pranu, po pse erdhë me shami, tha duke respektu vendin. Për hatër gjamis, e dim që këtu hinjët me shami, për respekton vendin. Hynim brenda tha, fillum biseden me ta, ishte tha shumë zaje kulturume, në bised me ta, e pyta, si keni prit islamin e Daudit, gjallit juj, tha shumë mirë, a u idhrut hiq për islamin e ti, tha jo, asë qësi si jemi idhru, pse, për arsye tha se, ja shiqoni ku është mësimi i islamit që ndikon shumë në familje. Për arsye tha se, para se me marrë vesh që ka pranu islamin djali ynë, fillu me marrë vesh në ndrimin sjellje djalit tonë. Kam edhe disa fëmijë të tjerë, që gjithë të rritëm dhe të lazrum shoqnin, ku jem të jetu në Amerikë, thët rrasisht e vrejta një ditë, apo pa pritmas, mami, të themi, pa pritmas e vrejta një ditë, që David, djali jem, Daudi, filloj me ndru sjele dhe filloj me mbëgju fjallën, mu sjele me mu mënyrë të butë, qka i thëja, më respekton të fjallën, nuk qënë të zonën e ti, ka shimeje, dhe gjonat tjera, me cilën e vrejta se ka një ndryshim të këtë djallë, dhe e pyta një ditë thash, birë jem dhe qka, ka ndodh me ty nuk për e di qka, mi po shumë sen dhe po të qofë se i ke ndryshu, jetën e natës e ke nalë, femnat të cilat të shihja që i vije dhe i ndroje, nuk po të qofë ma, alkohol nuk po të qofë ma, shumë gjona po të qofë se i e ndru, e para zgjitha shumë sjellet tua me ne, prindrit e tu. Fa, këtë ma ka urnu, Zotë im, Allahu Gjellëshanu, unë Kur'an, kur më ka thonë dhe mos i bën shirk zotit tënd, u obiluali dejni, ihsana dhe prindrëve, ndaj prindrëve tu si lumir, ndaj babës dhe nanës. Thot atëhere, më interesoj dhja ma te për dinin dhe për zotin e Davidit, apo Daudit, i cili kishte pranu islamin, dhe thot tani edhe unë dhe baba i vetë, vazhdimisht jemi duke lexu qështet e fest juj, për me kuptu ma mire esencën e Kur'anit dhe mësimeve të profetit juj Muhammedit alayhi salatu wassalam. Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan, dhe sillu me njerëzit me sjellje të mirë. Nuk është kushzu wa khaliqil mu'minin, dhe sillu me besimtarët me sjellje të mirë. Me njerëzit në përgjithësi muslimani duhet me qenë ai për cilin bëhet me gisht si shembull i mirë, se këtë feja vete kam su më usjel në këtë njërë, e jo si kur shembuli i muslimanve të sotit, të cilët kur merve se ka emnin musliman, qoftë të këne, apo në botën përendimore për shumë trive tanë, fare nuk ta qonë malin që me pranu islamin dhe me u ba si kur ata të cilët i kam su Allahu Teala dhe Muhammed Arisas. Kur e shë se kjo njëri rënë, mashtron, se kjo njëri vjetë, se kjo njëri shetë drogë, se kjo njëri bën prostitucion dhe bën trekti me femna, dhe kur t'ja njën emnin që kjo njëri e ka emnin Ahmed, ose e ka Muhammed, ose Hasan, ose Hussein, gërditët edhe ma shumë për muslimanve të sodit. Kur sheh si po e rren, si po e mashtron, gërditët dhe nuk dënë më me kontaktu me muslimanët e sodit, dhe kjo është si pasoj, redhoj, e ahlaku ton të prisht në dy gjeni, qoftë në burra apo në gra. Neve jemi ata të cilë gjujmë fjalë ndaj motrave tona në për rrugë. Neve jemi ata, sikur që i kemi motra tona, të cilët dali në për rrugë, fare të pakulturume dhe nuk kanë fare sjellje ndaj të rriturve,
apo ndaj trive, ndaj plejshve, apo ndaj trive, nuk kemi sjedhe me cilën Allahu Gjelle Gjelaluhu është i knaqur me ato sjedhe. Kemi në hadith tjetër të cilin në e transmetan e Abu Hurajra radiallahu anë, ku thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, min husn islami l-mër'i tërkuhu ma la ja'ni. Prej mirësis islamit njeriut, prej sifateve të mirat një muslimanit, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, është tërkuhu ma la ja'ni, me lan atë e cilën nuk të hitë në punë. Islami i mirit është dy anë. Islam i mbrëmshëm dhe islam i jashtëm. Islam i mbrëmshëm është takvallëki në zemrën tënde dhe imani në zemrën tënde, të cilën kur kush nuk e din, përveç Allahu Gjellëshanuhu se sa ka iman në zemrën e secilit prej neve. Nësa islam i jashtëm është ata që neve e shohim në sjellët e njëri tjetrit. Ata që e shohim shqiptuarit e shahadetit me goj, të punuarit e punëve të mira ose të këqia, e marim vesh se qëfar muslimani është ky person i cili deklarohet me goj se është musliman. E prej mirësis islamit, për me e ditë se një musliman është burri mirë, është musliman i mirë, për me e kuptu islamin e ti se sa është i mirë, një prej këtyne pikave të kontrolit muslimanit është kur e sheh një musliman i cili e le punën e cila nuk është në interesin e ti ose si intereson, së është punë e ti për me ditë. Neve shpesher vlazmi shohim për shembull që kur të hinë dikan me gjlis, folin dy veta që atjene, diqka munohemi me hinë dhe mu përzi, atë qka qysh edhe njës pjo marrë vesh, ose që bëdëni me thonë, ose munohemi me u marrë vesh një tjetërit punët. Ose na intereson çka ke bën me tregti, ose na intereson çka u bë me djalin e filanit ose me vajzën e filanit, çka bëni filani, çka bëni filania. Të gjitha këto gjëra jo me qëllim që ti ndihmojmë atë personin. Për arsye se shpesh herë nim që dikush i ka punë zor, dhe thojmë valla s'kam çka i bëj. Më i miri për këtë ne gibeçive është kur thot Zotin i mëft. Dhe fare nuk mërzitemi mi dalë në dimë, në smujën e ti, në problemin e ti, ose në fukaralëkon e ti, ose qka di unë. Mirë po ja që vazhdimisht na intereson mja ditë punët njëni tjetrit. Hata ki njës të cilët rinë rrugë edhe se njëh njëni, se ka pa kurë dhe thot, ha, qka po lipë, ku jetë shku, për shka ke ardë, të kush donë me shku, mënohet me marë informacione për njëzve të cilët fare nuk i nje, ky nuk është sifat i muslimanit të mirë. Min husn islami l-mër'i tërkuhu ma la ja'ni. Prej mirësis islamit njerit, për me di që këj njeri është musliman i mirë, është kur ta sheh se këti njerit i kalon punët të cilët nuk i hynë ati në punë. Jeni nuk ka, qka po të hitu në punë me ditë këtë mesin? Shpesh herë neve e njim njerëzë kur nërvozohen me një një tjetën i thotë, qka po të hibra ty në punë, qërë punë tu aty aty në? Nuk ka kjo punë e jotja me dit ose mos me dit. Sahabët Ridwanullahi alaihi majma'in kanë qenë ata që vetëm nëse u tregoi diçka mundoheshi, nëse kishin mundësi me u ndal ndihem vëllezërve të vet, me po kur nuk vinin dhe nuk shkonin me i përgju njerëzit bisedat e njerëzve apo me i shiqu punt e halkut, me po vazhdimisht e runin shiqimin e tyne, e runin veshën e tyne dhe nuk ju interesonin punët e halkut. Neve sot për fat keq e shohim njerëzit bëjnë gibetin e njëri tjetrit. Anita çka i shbon me filonin, ai kështu në punë që hiç na hin neve në punë. Ose bëjmë nemime, bëjmë fjalë për me shti për çamje. Vallahi filoni për ty që ashtu po thot. Ose na i llaf tjetër. Muslimani është ai i cili kur e përmend vëllahun e vet e përmend për punë të mirë dhe nuk e përmend për punë të keq, apo nuk e përmend dobësitë e vëllahut të vet, e para së gjithash nuk i interesojnë punët e tjerëve, gjersa nuk është ndobi tati vëllahut për cilin jetu interesu. Le të interesoje ty
puna e ati fukara që s'kan, sofert vet buk me hongër e kojshit, akrabat e vet rrin dhe këqyrin dhe thënë Allah s'kemi që ka i bajmë. Letet e interesoje puna e ati i cili ka smuje dhe i ka hërgjimet e mdhaje në shërimin e vet. Letet e interesoje ty puna e ati që ka talebe, fmin e vet e ka në zëns dhe nuk ka burs për me i dha, nuk ka për me shkollu. Le të interesoje ty puna e ati i cili dënë me mësu dinin e s'ka kush me mësu dinin. Kjo është islami i muslimanit. E jo me të interesu punë e halve që ka jenë të ndodhë, qëfar probleme ka njëzit në shpijat e tëne, qëka është të thonë nusja filonit, qëka o të bo vajza filonit, qëka është të bo djali filonit, kjo nuk është prej islamit të cilin na e ka mësu Allahu Gjellashanuhu dhe pejgamberi. Alehi afdalu salati u selam. Kemi edhe një kapitull tjetër me cilin inshallah dhe do të hymë santën e një kapitull të ri, e cili kapitull quhet babu takwa për takvallët, i cili është njëna për elementeve kryesore të shprejes e besimit. Për me dit besimin e njërit e marim vesh në bas të takvallëkut dhe voqëmëris se ti. Allahu Teala në shumë vende në Kur'an në ka urnu që t'jemi takva ose që t'jemi njerës të dëvoqë. Thash ma heret se takva është të larguarit për ndalesave të Allahu Teala dhe të vepruarit e urdresave të kryusit të Allahu Gjellashanu. Dhe për sifateve takvave njerësve të dëvoqëm është si kur që thotë Allahu Teala në fillim të suratul Baqara, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Zalika al-kitabu la rayba fihi, hudan lil-muttaqin, alladhina yu'minuna bil-ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fihi, ky është libër dyshim toska për Kur'anin është fjalë. Hudan lil-muttaqin është udhëzues për takvat, për njerëzit e devotshëm. Njerëzit të cilët munohen mi urujt kur të njën haram koka që kjo mesele munohet mi largu me të parë. Jeni nuk ka takva personit të cilit kur i thu e cigare është haram, a i thot e bohoq, pe dije mo qka me bo ala pe pi. Këti njërit nuk i thuët takva. Nuk i thuët takva personit të cilit i thush hec me falë namazin në gjami, e a i nuk vjen me falë namaz në gjami. Nuk i thuhet takva femnës e cila nuk e mban mbulesën në kokën e saj. Ose e mban mbulesën, mirë po lyhet dhe bën grimazhin për me dal në për rrugë. Ose parfymoset, ose i jep dur burrëve të huaj apo burri që i jep grave të huaja. Këtyre njerëzve nuk i thuhet takva. Allahu Teala për Kur'anin kur flet thot zalikal kitabu la rayba fi, ky është libër dyshim të s'ka. Kjo është liber i Allahu Teala dhe mos kini asë mas dvoglin dyshim, a është liber i Zotit apo jo. Hudan lil muttaqin është udhëzues për takvat. Jani njëri takva, shumë si me mërë në Kur'an. Për asyë se intereson hoqë, qka është puna e mirazit, qka me bo në me grunë teme, qka me bo me evladin teme, qka me bo me vajzën teme. Intereson puna e namazit, intereson puna e zeqatit, intereson puna e haqit. Është udhëzues për njerëzit të cilët i ruën ndalesave të Allahu Teala dhe mundohen me i kry unat të cilët jo ka dhënë Allahu Gjellëshanu. E sifat i parë për mukan, cilësi e parë e takvas është alladhina yu'minuna bil ghaib. Ata të cilët besojnë ghaib, besojnë në sen të mshehur. E besojnë Allahun Teala se kanë pa Allahun Teala, kanë pa krijimin Allahu Gjellëshanu. Besojnë botën e mshëft me laçeve dhe gjinve. Besojmë në hadithet të cilën në ka përmend Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për shejeve të kiametit, çfarë do të ndodhe. Në ka tregu se çfarë do të ndodhe me Isa alaihi salam, në ka tregu me Imam Mehdiun se si do të vjene.
Në ka tregu se qëfar do të ndodhe me mezhjid i aksan. Në ka tregu për shumë gjana, këto jenë gajbë të cilë neve s'mujmë me e vërtetu. Sot, mirë po, takvaja beson në atë që është lejmru nga anë Allahu Gjendeshanuhu dhe nga anë Muhammedit a.s. Dhe vazhëna jeti Kuranit, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa falin namaz. Ska takva, smush me thon niri takva, personet i cili nuk fal namaz. Edhe çka vjen edhe thot valla hoxhën e kom zemrën e mirun, me pa zemrën e temë ti. Lekta që falin namaz, se këta ma bozoka, ma të prish nuk ka. Unë jam shumë ma takva se që da që i ki, që të ne kjo rren vetin mas pari, edhe rren ty, kur mendon se është takva. Së Allahu Teala po thot se takva është ai i cili fal namaz. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dhe atë të cilën ne vua kem dhan e japin. Zekatin e saj, sadakan e saj. Allahu Teala ta ka dhan pasunin tonë. Allahu Gjendeshenu të ka dhan prej hiqit me pas kër e kon fmi, nonat edhe babat kanë ushqy pas e u rrite. Je kon shkollë, ti dhe une vazhdimisht kemi lip prej prindrëve tonë, pas e u rrite, u bëne i fuqishëm, dhe Allahu Teala shnet, ka mund me të bëhe dhe ty sakat, si kur ata sakata që e të i pa në për rrugë. Të rriti dhe t'i dha këto të mira, pas e të ashtoj riskin dhe t'bani me qenë njëri i cili ka mal. O mi ma rëzëkne, o mi unë fikun dhe pra saj që ju kem dhonë neve atyne, ata ndalë për hirtë Allah o Gjellëshanu, këta janë takva, njëri që nuk jebë zëqat, kë njëri nuk është takva. Kë njëri i cili nuk shkon në haqë, nuk ndalë për vetën e vetë me ndalë një pjesë malit me shku me vizitu, shpinë Allahu Teala, që shmundët mi thonë, ti njëri takva, Allahu Teala i ka dhonë pasëni, i ka dhonë shneti, i ka dhonë të mirat, e shumë të ti edhe kë nuk shkon me bo vizitën, Allahu Teala në shpinë e ti, të shajtë dhe të gjedhur kjabën e shajtë, dhe nuk shkon mi u përgjeqë, me thonë lebejk, Allahumme lebejk, lebejk e la sharika, leka lebejk, po të përgjigjëm o Zot, po të përgjigjëm, se Allahu Teala të ka thirë mysafir ty në shpinë e vetë. Prandaj këtyre personave nuk ju thuhet takva. Dhe po personi i cili fal namaz, jep zekat, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabil akhirati hum yuqinun. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dhe janë ata të cilët besojnë atë që të ka zbrit ty. Kur të vjen Kur'an, ajeti i Kur'anit, kur të thot Allahu Teala ty fal namaz, beson dhe e vepran. Kur të thot Allahu Gjellëshanuhu ty në Kur'an, që ki me mbulu kukën tënde, ka me mbulu. Kur të thotë mos e pi alkoholi, ki me ngu. Besojnë Kur'an dhe besojnë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk. Ata që besojnë atë që ka zbrit ty o Muhammed, besojnë ato që të ka zbrit ty. E zbritja ndaj Muhammedit alayhi salatu wassalam, vahi është dy lloj. Vahi i drejt për drejt për Allahu Teala. Fjale Allahut vjen para neve, kjo është Kurani i shejt, dhe vahi inspirimi i dytë nga anë Allahu Gjellëshanuhu, kur Allahu Teala i të regonë Muhammedit a.s. se qëfar duhet me urdhnu ummetin e vetë. Në të kuani lëhëwa in hua illa wahju juha, dhe nuk flet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për hava, vetë vetë juha që kele shko, për vetë se është inspirim për Allahu Gjellëshanuhu. Për në kur të vjen një sunet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, takva është ai i cili kur tani që pejgamberi alayhi salam ka thonë që shtu mundohet me zbatun jetën e vetë, mësimin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Për në thotë Allahu Gjellëshanuhu, ja e juha alladhina amanu taku Allahe haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që kini besu, kini frig Allahun Teala, frig dhe vërtet. Ja ju helladhina amanu të takullah, haqqa të kati, tamam frig me pas.
jo veç keleshko, kur të falë namaz, mundohet të gvaja me respektu qdo mësim të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Të gva është aj që interesant qysh ka qenë rukuja pejgamberit alaihi salatu wasallam. Qëvar dua e ka lezu pejgamberi alaihi salam në rukun e ti, që ka thonë sejrën e ti, qysh ka nëjtë në qiyam, qysh ka bo hajin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Se thot pejgamberi alaihi salam, khudu anni menasikakum, merë në premi e mënyrën e hajit. Unë, qështë e kom bo haqin, qashtu ne bane edhe ju haqin. Ky është takva. I cili kur t'jep se qatë, nuk e jep vëlla, po më mërmendja që ka që kom pasuni, që ka, aj, me që ka që pëjab, hajtë se Allah e pranan. Jo, i takullaha haqqa të kati, kini frikë Allah në ta'ala, tam frikë. U të khullu fi silmi kjafa, kur t'hin në islam, hin kretë. Jo, Allah e fe të minun e bibadhe vë kitab, o të këpurun e bëbat, për marim vëlla që kjo për në pëlqenve që kjo dy qyshë bëhës, për ma mush menën që kjo punë, së për sëtë që kjo punë. To pëllajnë. Ja, kretë ki me hi, kur të merë për dinit Allah të jehin e islam, me kretë urdhë dhe ndalesat e islamit ki me i pranu. Për ndaj, Allah të ala po të urdhën dhe po thëtë, o ju që kini besu, kini frikë, Allah në gjellë shanuhu frikë, dë vërtet. E merë dhe e numërën malin e vetë. Sa ka fitu, sa ka gjendin e ti, kjo është takva që tutët mos për imbetet diqka prej malit vetë pa u vlerësu e masa nuk për jatë zëqatë. Ose, nuk e lemë të më shamin sa për sokak me dalë, po themë dhe me shami, kur parasyve të meshkujve të huj nuk del e pambullume. Kur parasyve të meshkujve të huj me cilët e kartë në ju me martesën me ta, nuk del e lyme, ose e parfimësme, ose e mju pa, a vretet në dur apo në kam. Me po thotë Allahu Teala, kini frik, Allahum dhe lëshanë u frik, vërtet vële të mutun në illa wa antum muslimun, dhe mos disni përveç se musliman. Mos lejoni me deviju për rrugës Allahu Jalla Shanu, prandaj thot Allahu Ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dhe ndihmohuni në mirësi dhe në takvallëk me njëni tjetër. Ndihmoni njëni tjetërin në punë të cilat janë të mira. Në ilm dhe njëni tjetërit me dhoni libër ose në sadaka ose në zekat ose në nasihat me shku me dhoni nasihat wat taqwa. Ndihmoni takvallëk. Muslimani muslimanit e dihman takvallëkin e ti. Muslimani muslimanin e nëzit për me mësu namazin, për me mësu Kur'anin. Muslimani muslimanit jak përkujton dhanjen e zeqatit, jak përkujton shkurin në haqë. Muslimani muslimanit e dihman nëse nuk ka mundësi motra muslimane me ble shami dhe mantilin e saj, jetë ti dhe on aj i cili do të me shku dhe me zjatë në dihman, dorën e ndihmas. Muslimani ju ndihman muslimanëve ndërtimin e xhamive të tyre. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ndihmoni në punë të mira dhe në takvallëk. Nëse ndërtohet një xhami, shko dhe përhiq Allahu Teala për me ndihmu vetes tënde. Shko dhe ndihmon ngritjen e xhamive të Allahu Teala. Wala ta'awanu 'alal ithm wal 'udwan, dhe mos ndihmoni në gjuna dhe në armiqësi ndaj tjetrit. Mësë ndihmoni në gjunahe dhe në armiqësi. Mirë po, fattakullaha më stataqtum, thotë Allahu Jalla Shanuhu, kini frikë Allahun Ta'ala, aqë sa kini mundësi. Për me marë vesh ma mirë, këta ne kemë një adit, pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku thotë Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, salli qaima. Ja jep këtë nasihat pejgamberit alayhi salam, Imran ibn Husajnit, salli qaima, fa in lam tastati fa qaida, fa in lam tastati fa ala jamb, fa ala jambin. Qëfar dhe thot kjo? Nëherë njëri nuk ka mundësi, e jo dini prej rukneve, shtyllave të namazit është me nëjtë në qiyam. Nuk të pranohet namazi farz obligativ që Allah Ta'ala ta ka obligu, e ti në me nëjtë ullën, vëllat pëtu me nëjtë ullën, dhe qysh si në lëtë, jam se në spëdun kom me farë. Jo, pa qare kime nëjtë në qiyam. Mirë po, nëse je i smut,
që s'pëmën me najtë në kom, ja je sakat, ja duka fy koma, apo qëfar do se bepi tjetër, ku është do pësu trupi dhe s'pët majnë kom, thot pejgamber alisëram, salli ka ima, falun kom, nëse nuk mundesh atëhere ullën, për nëse s'mësh as ullën, Allah i naruit, ka s'provu me najtë smujnë, nëse nuk pëmundesh me najtë as ullën, atëhere fal namaz të qenë i shtrim. Që qënë, subhanallah, pejgamber a.s. nuk pëllën arsvetim për lënin e namazit. Allah s'pëmuj, jem thy, falu ullën, për s'pëmuj edhe ullën, falu shtrim. Mi po namaz, mu ullën nuk ka arsvetim, veç dy arsvetime jenë. Një është smuja mentale. Nëse njëri nuk ka normal lunë prej mendve edhe nuk di më që ka bërë. Dy, me të hubë vedia, me ratë fik. Dhe tretën kisha me shtu dek, me tarë dek. Ska tjetër arsjetim me lanë namazin. Puna e parë që do të pyetet robin ditën e kiametit, muslimane që do të pyetet ditën e kiametit për punëve të dynjas, që kemi urnu është namazit. Nëse kalem punën e namazit, Allahu Teala i thot melaçeve matni e namazit. Kështu nësa namazit ka punë. I masin melaçet namazet tonë. Kur ja ka nisë kjo njëri me falë namazat, ka bo të ube për të kalumën e ti. Pasare, nëse mungojnë, Allahu Gjellëshanu kujdon, i thot me laqeve, mat një na file namazet, qka ka prej syneteve, teravive, bajramëve, qka ka të falë me qera që në karanë seqde, nëse donë Allahu Teala t'i plëtsën namazet të cilet i ki të mante. Mirë po, nëse nuk kalën provimin punën e namazit tënë, të din, se kime pas shumë të rampë logarin, para Allahu Gjellëshanu hu, në ditën e kiametit. Që që pejgamberi alayhis salam nuk polen arsyeti. Mirë po, fattakullaha ma stata'tum, kini frikë Allahu Teala sa kini mundësi. Nuk ka dorë tënde. Yani s'po mund kom me nejt. Islami nuk po detyron nisën që ti nuk i mundësi me i kryja të obligim. La ju kellifullahu nefsen illa wusaha. Allahu nuk e obligon njerën përveç aq sa mundet me eduru. Asë një urdhën i Allahu Teala nuk ka ardhë përveç se sa ka mundësi njeri me nkry. Asë një urdhën nuk është përveç se aqë sa trupi yën dhe mendja janë mund me absorbu dhe me duru. Se këtë Allahu Teala po jep garantë dhe përdojtë, Allahu nuk e obligon njeri me përveç se aqë sa mundët. Je i smundë, fattakullaha me statatum, s'po ka mundësi me agjeru, po e dëmëtën shëndetin e ti, ta ka leju islami, me po nëse ta ka dhanë lërsimin mjek musliman, se vërtet shëndetit rëzikohet nëse ti agjeran. Prandaj, fattakullaha me statatum është prej ajeteve të rahmetet Allahu Teala ndaj muslimanve. Po e zonë, kesh i qurë rastësisht një femër, anësh. Në shqyqimi i parë i rrësishëm, nuk ki gjuna në tëne, se s'ka qenë dorë tëndë. Këtë Allah tëne nuk pëta mërë, me po kur thu, qka qenë, ka pritë edhe një herë të akqyri që ta, që kjo i dyti është i nefsit dhe i shejtanit. Përëndaj, kjo numrohet ty si simkat. Sikur që thotë Allahu Teala, o men kane me ridhën o ala seferin fa iddatu min e jemi nukar, ku shë i smunt ose është rukëtar, le të zavënsoje këtë dit, me një dit tjetër të agjerimit. Me këtë edhe kisha me undarë, sonte, insha Allah, për mos me e zgjatë, për të vazhdu birë një lajë Teala, javën tjetër, në ajetet e cilët flasin për takvallëpën jenë të shumëta, e po inshallah do të vazhdojmë javën tjetër për ajetet e cilat flasin për takvallëkun dhe për hadithet, disa prej haditheve të pejgamberit alayhis salatu wassalam, ku na ka mësuar se si duhet jemi devotshëm ka krijuesit ton, se si duhet jemi të respektueshëm ndaj urnave të Allahut Teala dhe ndalesave të tij dhe ndaj urnave dhe ndalesave të pejgamberit alayhis salatu wassalam, të cilën Allahu xhalla shanu na i ka dërguar
që të namësojë mënyrën e adhurimet se si duhet adhuru Allahu Gjellë Shanuhu, Allahu Teala në uzof në atë që është iknaqën aj dhe i dërguari i ti dhe në doftë inshallah për dëvëqme të vlave të cilët atë që e ndihin për krijuesit të tyre dhe pejgamberit të tyre mundohen të zbatojnë. Ja, në kaluam folëm në lidhje me një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Lidhe me disa porosi të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam të cilat me të cilat e kishte porosit umetin e vet që ti përmbaheshin në mënyrë që t'jenë të shpëtuar në këtë dhe në botën tjetër dhe të mos shkatërrohen në këtë dhe në botën tjetër. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ju kishte tregu shokëve dhe umetit të tij duke u thënë se tri gjana janë shpëtimtare dhe tri janë shkatrimtare. Herën e kaluam folëm për tri shpëtimtarët ku thamë me një takvallëk, devotshmëria, friga dhe dashnia ndaj Allahu Gjella Gjelaluhu. Ti kryen obligimet që ki ka shi kryusit tënd dhe ti largohesh ndalesave të cilët a i cilit kryoj ty dim që është të dëmshme për ty dhe për familje shëqërin tëndën përgjësi. Në ndy, sam është ta thuash të vërtetën kur ti je vetën apo ta thuash të vërtetën kur je i gëzuar dhe i dhënuar. Ta thuash të vërtetën në çdo rast. Po marr parasysh e jo sikur ne kur rrejmë një herë kur e shohim veten në zor dhe thojmë vallahi kesh i dhënuar me çita diçka prej gjanave jo të vërteta dhe të rëndova me fjalë. Shpëtimtare, si fati muslimanit është, ta thotë të vërtetën pa marë parasysh gjendjen e ti psikologjike në cilën gjendet ai në të moment. Edhe në tre është të jesh mesatar të amë në bollëk dhe në skami. Mirë po, gjendet shkatrimtare, sendet të cilët shkatrën ty në dërumë dhe musliman, këtë zënë botën tjetët cilët jenë ato gjendet. Dhe gjë për këtë qështë e qëfar të Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem i dërgumi Allahu Gjellë Gjellaluhu në një kopratësia ose të maqarlëk sënd që të shkatërën në dynja dhe në ahiret. Të maqarlëku edhe në pun të dynjas shkatërën. Të maqarë edhe teshën kër e blenë kvalitetit dëpt edhe kër hanë kvalitet dëpt e shkatërën vetën e në dynja. Edhe kur ndërton në shtëpi, ndërton kvalitetin e dobët. Po edhe kur blen kerr, ta maqar, shkon e gjen një me të cilën masën e ka me shtij sa doje parën të, se ta maqar e shkatron veten në secilën anë. E ku është shkatrimi i ta maqarit ose i kopracit në ditën e kiametit, çfarë do të bëhet me një person i cili nuk e jep zeqatin e tij? Ta maqarlëku ose kopracia është ajo apo ajo veti e cila e ndalon njërën që ta jepe zëqat. Për arsye se e bën hesab, nëse unë i jep prej malit tem 1.000 ose 2.000 euro në emën zëqatit, dykush ma shumë, dykush ma pak, mi po 2.5% sasis malit tim përgjësi e jep, ja jep ati i cili ka hakën këtë mal. Nuk o këj mali jem këj 2.5%, është mali fukaras. Vesh nuk është caktu cilit fukara, grupët jenë caktu kuj mja dhanë, veç cilit nuk është caktu ti vetës gjithë, kuj dënë mja dhanë. Ta maqari këtu vjen vezvesja shejtanit dhe ta maqari nuk e len shejtanit me e dhanë parën të cilin e ka obligim për me e dhanë. Dhe me në ere e brejnë mërenda, nuk e len rahat, e a jenë vetit i kuj jetë e avon këtë pare, për qëkën hupsa kjo pare ty për qëkën. Vinë vezveset e shejtanit dhe në këtë apo natë mirë mundohet të bindë të maqarin që mos të jepe këtë pare, diti që ka mund me bo me këtë pare, mush me ndru kërën me marë një matë mirë, mush me vletesha, mush me shku në detin haram, ala ma zi mu bo se sa që jetë bo haram këtë apo atë punë dhe nuk e len njërin që të largohi atë që ka haram për me hangër. Indëruan vlo musliman, këtë 2.5% e ki haram ma zi se sa që e ki haram me pi atë alkohol nëse e përdor. Ma ke që ki ma angër 2.5% që në zeqatit se sa me vjedh një malt dikuj dhe me angër haramin e tjetër kuj. Për arsye se do të pytësh në ditë kiametit edhe pre Allah u gjën me shenu dhe do të kërkojë fakiri fukaran e ti. Fakiri do të kërkojë hakun e ti.
Allahu gjëllë shenuhu, se cilin prej neve do të na mere dhe do të na pyte për zeqatin, qëfar kem ba. Mos mendoni të ndërun vëzër musliman se madeti zeqati që është ba njëni prej kushteve themelore të islamit, 5 shtyllat e islamit, njëni prej këtyne 5 shtyllave është zeqati, se veç kanë me me fjallë të folë me në gjami dhe se në ditë kiametis kena me dha përgjithsi. Vallahi, azabi, mos dhënje zeqatit është shumë i madhë në ditën e kiametit. Kush ka të gvallëk në zemrën e ti që e cekëm javën e kalumë, tutë Allahu gjëllësha e muhu, a i shumë let e ka në djerën e zeqatit, dhe si kur që i kem pa zeqat dhënsit e pitë, a ka kush që më liron mu për këti haramit të cilin nëse mbetet në shpitanë në botë haram dhe më largohet për shpit, a ka kush që më pranën zeqatin për me më liru mu ditën e kiametit për azabit Allahu gjëllësha e muhu. Samir kishtë të thënë Jahja a.s. pejgamberi Allahu Gjelle Gjelaluhu, duke ju folë bëni Israilve, popullit të këtë cilët ishte dërguvet, u thëtë, shembulli ati që e bëzëqat të Allahu Gjelle Gjelaluhu është që ku shembulli personit të cilën e kanë zënë në rëbë armiqt e ti. Dhe ky për me liru vetën, në momentin kur gjelatit donë mja hek kokën e ti dhe ja ka lirë durët për mi qafë, dhe në momentin kur dënë mja hek kokën, e qonë kokën dhe i thot, a ka mundësi të ablej vetën për tjatë qekaq dhe qekaq pare dhe që më lero mës ma heq kryt. Sa rase pa mleve të ndërru mëzër musliman gjatë luftës që njerëzit shpëtonin me pasunit e ty me kokën e vetë dhe familjeve dhe vetë. Për jef kaq mira ose kaq pare, kaq deviza dhe për shpëton vetën dhe familjen e ti për matë keqës. Njëtën gjatë kështë krasu Jahja a.s. dhënjën e zeqatit e shpëton kokën tënde në ditën e kiametit për azabit të dhimshëm të gjehenemit. Pra ndaj, thotë Rasulullah sallallahu a.s. ruajni të maqarlëkit. Hadithi Rasulullah sallallahu a.s. të cilin na e transmiton Imam Muslimin sahihun e ti, sot ruajni të maqarlëkut sepse kopratësia ose të maqarlëku i ka shkatru ata që ishin para jush. Popë e tërë ka shkatru kësë si fatë të ndërru në vlezër. Pse, tha deri sa i nëzitit të dërnin gjakun e njëni tjetrit dhe të bëjnë klejur në përkambjën e nderit të njëni tjetrit. E në bërgjdia, njëri që me predikuj bërgjë dhe nuk dënë mja këthy, qka është tim mësë me këthy këtë njëri? Ta ma qarnuk, e ka parën zëmë një adhon, ka dalë të punoj unë ala, biznis bëj, ta shtoj unë e punën teme. Dhe pyt një njëzë që ju shesin njëni tjetërit malë, me veresi e me borç, ka njëri malë, sa të dojnë dy qënës, ta jep borçin, ta jep një dytës, ose një të tretën, ose një të katëtën e borçit, me parët e tua tjera dënë me punu, se ta ma qarë, nuk dënë me aksyve një herë borçin. Dhe thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka bë që ky sifat t'i shti njerëzit që të vriten në medvete. Ta ma qarlëku ka shti njerëzit që të derdhen gjakun e njëni tjetërit dhe që të na përkombin nderin e njëni tjetërit. Masis po mje parët ta marë grunë, si kur që pëndëgjëm e raset e cilat pëndodhen e për qytetet ndryshmet Kosovës. Që njëri në emën të borgjit, s'po mund me kësui borgjin, ose s'po dëm me kësui borgjit për merë grunë dhe pjaqën një avë, njërit mama grunë, bërë që ka të dëmë, mës një lukë parët. Subhanallah. Subhanallah dhe këtë e më rastë e realitetit të izrët të cire të fatë kje që nduke në ndodhë shëqnin ta. Ose njëri vjen dhe e lukë vajzën pëse s'ke pas mundësi me kësui parën, bere vajzë. Ta ma qarë, jo me mundësi. Nëse nuk ka mundësi është tjetër sen, po flasim për njerëzit të cilët e kanë dhe nuk dojnë me edhan. E po ashtu edhe hukmi islamit. Personat të cilët nuk e japin zeqatin me pas shëriat islam, ligjet islame me qenë zbatu me njëtën tonë praktike, vjet për shtetit islam dhe i mirët gjysma e pasonisti, jo 25%, 50% mirët për pasonist. Nëse refuzën edhe pas kësaj me edhan, i derdhët gjaku i këti dhe mbytët. Nuk lejon islami ti me hangër haramin dhe me majtë parën të cilën nuk takon ty inderun vla musliman. E ma mës të flasën për kopratësin ta ma qarlëkin tonë sa i përket punës sadakës. Ndërtojë gjami, ndihmonin gjami, nuk ndihmon fare askush. Vjetë në për gjamia, shihën të pia të këqi, mure të këqia, ka nevoj për renovim, për ndërtim, rindërtim, fare nuk ndihmon, asë njani njani tjetës.
E shohim fukaran nevojtar, ka nevoj për ushqim, nuk zgjasim dorë se jemi tamaqar. E shohim smuntin, ka nevoj për ilaq, nuk zgjasim dorë se jemi tamaqar, po mungohet prepareve. Me një fjalë, kudo që e lip nevoja, nuk e zgjasim dorën e ndihmës, mi po për kundrazi e i rudhin gjishtri dhe e tërhekim dorën mbrapa. Pse? Për arsye se tutemi, helbete mos po fikemi dhe po mbesim edhe për ato kurësht të cilat do të japim sadak. Këto e si fatet e ta maqarlëkut, të cilat për fat të keq kanë zanë raj të sola në mesin e shëqërisë e muslimanve, mesin e muslimanve të sotit. Si fat tjetër shkatrimtar është të të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ajo e cila i shkatron ju me në dunja dhe në ahiret është pasimi i epshit, të pasuarit e epshit tënd ose nefsit tënd ose kajkjeve dhe lakmive tuaja. Për arsye se shumë njerëz të cilët bëjnë zina, shkaktar për këtë kanë epshin e tyne, e pasen epshin e tyne. Shumë njerëz që pinë alkohol, shkaktar për këtë është epshin e tyne, së në përmban vetë. Ka dalë se qenë ka këta popin birë, ta pinë edhe unë një. Këta popin vend dhe alkohol pas ka në gjyrën e sarit, ose pas ka të kuqë, ose të dverdë, ose qëfar do në gjyrë tjetër, po e tërhet synin, së në përmban vetën dhe po futet në haram duke e pi alkoholin. Qiquarit në haram bëhet si pasoj e pasimit epsheve tonë. Pimja drogës si pasoj e pasimit epsheve tonë. Pimja cigarës, pse pim njëri jo? Për lasë për muj me la. Pse? Se sun për i prish punt me nefsin e vetë, me epshen e vetë. Pjakona dhe me vetë djetë plët për e shkatron trupin dhe shëndetën e ti. Edhe pse shumë mire mi duke i pa njerës të cilët kanë pi 20-30 vetë cigare, qëfar pëndodh me ta në pleçnit tyne. Sa kolitje, sa smuje, sa rëzumjet imunitetit trupit tyne, dhe nuk marim sim për këtune njerëzve. Nuk marim mësim për këtune njerëzve, pse se jemi bo qërë dhe pasem njërë dëverbet epshin tonë dhe nefsin tonë. E shqyqoni që farëtot Allahu Gjallesha nuhu në lidhje me këtë qështje. A faraita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawah faman yahdihi min ba'dillahi afala tadhakkarun wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilm in hum illa yadhunnun. Surah Jathiya. Dëgjoni Allahu Jalla Shanuhu çfarë thot: a faraita man ittakhadha ilahahu hawa. A ke pa thot o Muhammed, a ke pa o musliman i devotshëm më takva, a ke pa atë person i cili e ka marr epshin e vet dhe e ka bë zot vetin, i nështrohet epsheve të vetë. Pasimi i epsheve me një anë Allahu Jalla Shanuhu e ka qut adhërim i epshit dhe e ka bë sikur Zoti që t'ka urnu sende dhe t'i duhet me e për cjell Allahun Ta'ala në urdhëresa dhe ndalesa të kryusit tënd. Pashtu ka njës të cilët që ka e u konda vetëm e pasen epshin e ti sikur me pasen Zot. Fjallët Allahu Ta'ala nuk i pasen, mi po kajtjet e epshit vet i pasen sikur të kishtë qenë kryus i ti e se Zot i ti. Prendaj të Allahu Ta'ala, a ke pa o Muhammed, a ke pa ti o musliman atë i cili e ka marë epshin e vetë si zëtë njëtën e ti. Wa adallahu Allahu ala ilm. Allahu Jalla Shanuhu e ka deviju e ka qitë në dalalet këtë njerit. Tu e ditë a i këtë qështje. Wa khatam ala sema'ihi wa kalbi. Allahu nëse të shëhë se po e pasën epshin tëndë, do të vulloset në veshin tëndë dhe zemrën tëndë. A di qka do të të vullosje veshit dhe zemrës? Se të thot hoxha ty mos pi alkohol, mos qit alkohol, e ki të vullosën veshin dhe zemrën. Nëse veshi tani në zemrën e vullosë ku gjost metët në to dhe shkon vazhdojnë ti, e shef alkoholin të adin që jenë dalalet, dhe Allahu Ta'ala nuk është duke të dash ty të mira. Pse të tërhek dikush vëretjen për mos pimet alkoholit, mos qitjet alkoholit, pse të thot dikush jetë e zeqatin,
pse të sot dikush fale namazin, pse të sot dikush mos rraj, mos vidh, për ty e njësoj këto. Dhe shumisa prej neve i dim këtë fende, me për pasem e epshin ton, dhe vallahu, hoq, njëme, për duhet, qa ma dhe, pet e shet a i marketin e ti alkoholi. O pet e pin, vjen fal gjuma dhe për sëri, kër e shet në bramje, me birë në dorë, ose me alkohol në dorë, ose darsma t'i bën me alkohol dhe me mejliset përzime, si kur që jemi t'u kej pa, për fat keq, shumë prej muslimanve ton. Fal gjuma, darsma në veç këshyre si e bën. Sunetit këshyre qëfar i bën. Ndërum në zërë musliman, vallahi, ata personat të cilët ndasma e sunetive djemve të tëne, për hitë krymës një sunetit e i gamirit a.s. që është në të shmeri e njerit për me bo sunet mashkullin, për hitë kësaj, bjerë muzik, bjerë alkohol në ndasëm, i përzin bura dhe gra, vallahi mas e va për ty është mas me bo djali sunet se me bo dasmen me gjithë të haramë. Dhe Allahin e kom shahit për këto fjallë që të jem duke i thonë dhe maj për gjithësit plët të Allahu Ta'ala në ditë kiametit. Nëse jesë se bep për më upi alkoholin me gjlisin tëndë, për më upërzi burat dhe gratë me gjlisin tëndë, për më ndëgju muzika dhe haramin me gjlisin tëndë, më se bëdhla këtë syneti. Për arsye se je haram duke bëvë vetë dhe duke ishti tjerët në haram. Le, ma hajre mësë me bëdhja një synetë, se sa me i bëhë gjithë to harame. Ma hajrë, është mos mu bëhë këtë djerë sënet, se sa me i bëhë gjithë to harame. Edhe qa përgjigje mani për njerë dhe qysh mos mu bëhë djerë sënet, musliman e kam, po në kopsh musliman qysh pin musliman i alkohol, në kopsh musliman qysh femna qime qysh janë duku u qenë në përdarsma tona. Pse të ndërëm vëzër musliman, e qim vjetër musliman e nuk rënëm si musliman, me anë një musliman, me në pa, qëfar jetë kemi, qëfar femna kemi, qëfar alkoholi përdorët, vëllahi nuk besën se ka këtu musliman. Bjerë një musliman dhe që të në rukët për izranit, dhe në të këshyre, thuj që ta, qëka të mërmendja, ka me thonë ku unë musliman të në këtë vend, që është ku janë, kretë që ta musliman. Pyte, që shi do këti natë mi thonë, a je musliman ose si je musliman, edhe të dozë, unë jam musliman me birë për para, është ose me alkohol për para. Edhe unë jam muslimane, ka qelë gjoksat e saj, trupin e saj dhe brek për gjithë ditë ma shumë të ishkërtu. Dhe babalarve, pare nuk mërzita për këtë punë, zëtë ju një modë, lazmive që i kanë motrat e tila në për shpijet e tyne. Subhanallah, motër, dhëtë me pasë në shpi me brek, ka me të netë, su se është 1-3-4 vjeqarë, femna e cile ka 17-18-20 vjetë, na hetë rrugve, si kur me hetë rrugve të plajëve, edhe në plajë është e ndalu me një gjajë tjilë, lema në për rrugë të qyteteve dhe katunëve tonë, vlëzër, ndëru. Pra me këtë në njëzve që të themi për vetë të janë njënë, të cilët e kanë marë epshin e tyne, dhe e kanë vunë vendin e zotit të tyne dhe e pasen epshin e dhe. Qëka t'ja u kona dhe me bo? Valla shumë zetë, qile trupin dhe hecë. Mos harronit ndërun vëzër musliman se në vetësi e zjarë me gjenamet e shumë maj madhe. Ky zjarë me gjenamet e 70 herë maj thorë se zjarë me dynjas që s'pëmuj mjë afru edhe një zjarë me të vogël që vritët ose qirit. 70 herë maj madhe. Mirë po, për fakte që neva muslimant, me e në mshel vesht, me e në mshel syt, me e në mshel zemrat tona, me e në gurzu zemrat tona, nuk jemi duke i zbut me lotët e imanit. Nuk jemi duke i zbut zemra tona me fjallët Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj dhim, gëjmë një herë njët, dhe i një më gjallar gatin gjdo gjami të nëjtë të këto sënde. Dalim, vajzat qashtu, gruja qashtu, vetë është në gjendën e tilë, o petë është alkoholit. O petë shkën në për plajë, o petë e pinë sigarë, o petë e përdor alkoholin, o petë mashtron të rekti, të rënd, të mashtron. Pse sëmë për nëllë vetën për arsye se e ka marë për para epshi i ti, ju ka do zët epshi i ti, ndaj edhe nuk mundet të ndalë vetën për vetë. Pra dhe të Allahu Ta'ala wa gjala ala basarihi gishawa, bën perde për arsyve të tu. Për emna të cilët i shetë mbulu me i doken zi, edhe qka e mbo për qka e në që rëdit këto femna kështu ne. Jemë muslimani, jemë në kalume në muslimani vla i pesë. Pregoj një rast, Allah është përvleft shoqen e ti, u kam bëllu shoqjave ka shku me një darsëm të krabave dhe vetë, ka rrën në darsëm, sikur me pasi arushe me disë gravë.
këtu nalë të këshyrë dhe të i thonë që e që rëdiqë ka e prisha e në vetja e tamam, a du të me shku të doktore se ti si e tamam, na jam i mashallah tamam. Subhanallah. Kërë rast që për të regon njërë që qalë të ndodhë, e ju i një dëshmitar që ka është të ndodhë shpijet e juj. Femen është, falë namaz, vajzës vetë i thotë që mu ke bërë si dreq me këtë shami, hiq me shami. A është interesant falë namaz. Babë është, haji është, të njësët fjalë i njën për vajzën e vlaut vetë që ka mu ke bërë si dreq me këtë shami. E që po ato dreqnat e mi që shikom qelë, une vajzat e mi a qështu i thotë bënë dhe ti si ato e hiq a haji për fatë të keqë. Kjo është gjendja e personave të cilët Allahu Gjellëshanu u ka vu për dhe parasive, u kam shilë vesht dhe u ka vullu zamrat e tyne. Dhe fare nuk dojnë me një fjallët e Allahu Ta'ala, deri sa të gjendë dita ku nuk niman as mal, as evlet, as pasuni, as avokat, as kërgja. Kur kam me folë veprat tona, gumët tona, durë tona, vesht tonë, trupi yrën, përgjësi, se cilë e gjemtyrë dhe të fletë. Qa dhe të ndodhë atë ditë? Ku kemi me ikë në darun, vlezër? Kur dhe të pytesh për e vladin tënë, se ke eduku e vladin tënë, kime kalzu, ku ja ke bleje lankat dhe miniqë. Kur të pytesh për malin tënë, që ka ke bo me zeqatin, ja këm lonë miraz e vladve të mi për mu përla mas me, kush ka me marë ma shumë, kush ka me marë ma pak. Kur të pytesh për borgjën e borgjlisë, kur të pytesh për emanetin trupin që ta ka dhonë Allahu Ta'ala e ke shkatru me alkohol dhe me cigare dhe me drogë. Përgjitja janë qëfar do tjetë në ditën e kiametit për Allahu Ta'ala. Kur s'ka ma edhe në herë mu këthy në dynja dhe me përmisu gabimin, nuk ka riprovim si kur që ndodhë në shkollë. Ka ngerë, mund me him riprovim, ose edhe një vit me përsërit dhe me plëcu apo me përmisu gabimin të cilën e ka bo vitin para prak. Në hiret s'ka plëcim dhe s'ka përmisim. Përmisimet janë që tunë këtë dynja dhe ndër unëvles. Kemi këtu dhatë me u bo pëshman dhe me këthy Allahut Jalla Jalaluhu. Prandaj thot Allahu Jalla Jalaluhu, fa me jahdihi min ba'dillah, kush e bën këtë njerë hidajet jashtë Allahu Jalla Shanuhu, a fela të dhekkarun, a nuk të përkujtoni, a nuk të mëllim sim këto qështë që po a thot Allahu Ta'ala, vetë për ju thot këtë fjalë kryu si juj. Jemi diku ka fundi i kësaj serie, pak ndoshta si gjatë mi po duke e ditë vlerën e madhe të kërkimit të diturisë, e cila për fat të keq nuk është duke ju ditë vlera e saj sa duhet në mesin e umetit Muhammedit alayhi salatu wa salam sot. Në botën islame në përgjithësi dhe tek ne muslimanët në Kosovë në veçanti, kem pa të udhës që të mbajmë kështu një seri të hutbave, ndoshta pak për një periudhë relativisht të gjatë, mirë po me qëllim që të ndalemi në rëndësinë e kërkimit diturisë, që ndoshta donë Allahu Gjellëshanuhu që nga mesi i evladve, trinjve tanë të dali njërës të cilët do t'i prinë ummetit Muhammedit alaihi salatu wa salam. Pse jo? Allahu Gjellëshanuhu zgjedh më të gvatë për t'i prinë muslimanve, më të mirët. Nëse një Salahudin e Jubi ishte zgjedhur prej kurdve për t'i prinë kuj tjetër përvec se ummetit Muhammedit alayhi salatu wa salam, që ta çliranin Kudsin Sherifin pas 88 vjet sundimit krishterëve. Në këtë tokë të shajt që pas Qabës dhe Medinës është vendi më i shajt i muslimanëve, pse mos jetë ky udhëz ndoshta edhe prej mesit vive të popullit tokë? Se inna akramakum inda Allahi atqakum, ma i miri prej juve tek Allahu Jalla Shanuhu, sot krijuesi yynt i juaj të ndëruar vëllezër që matlin është atqakum, ma takvaja, ma i devatshmi, ne ma i mirë është ma i dashni të Allahu Gjalla Shanuhu. Pra ne shojmë që sot umetit në shkencët të ndryshme të islamit, duke unis nga hadithi dhe lëndët e tjera, shojmë se në botën islame kemi emna eminent të vive tanë shqiptar, të cilët Allahu Gjalla Shanuhu ka hap dyrët e ilmit dhe janë ba emën i pranuar në umetin islam. Prandaj, e pam të udhës që të ndalemin këtë mënyrë me hutbe të shumë të në lidhe me vlerën e ilmit. Tek Allahu Gjalla Shanuhu, që ndoshtë Allahu Ta'ala bën rahmet dhe në i hap dyrët e urtësiz dhe të ilmit që të njohim mami kryusin tanë dhe shëriatin
librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Për obligim, për këta talebe, për çdo njanin i cili lexon prej literaturës islame dhe mundohet që tjetë ma afër krijuesit të ti, është përveç të mësuarit, është edhe të përhapurit e këti ilmit. Të përhapurit e këti ilmit. Nuk mundet njëri dhe nuk mjafton njëri vetëm me marë ilmin e me mbajt këtë ilm për vete. Mirë po obligim bëhet për çdo musliman që një mesele sa do të vogël që edin. Me afërcjell pikë spari familës vetë, gruës e vladve, prindrëve të vetë, vlezërve dhe motrave të veta, kojshinve dhe shokve të vetë, shoqërisë në përgjithësi ku është duke rënu, e nëse ka kalem atëherë të drejtohet edhe umetit në përgjithësi, se ndoshtë Allahu Gjellëshanuhu dënë dhe bëhëm i sebeb që dhe të tjere të pasajnë rrugën Allahu dhe të pejgamberit alaihi salatu wassalam. Është obligim i çdo muslimani që të bëjë neshrul ilm, që ta përhape ilmin në mesin e bive të Ademit a.s. mesin e muslimanve. Kur Allahu Gjellëshanuhu krijoj Ademin a.s. susi i par i njërit par ishte vetë Allahu Ta'ala kriju si njerëzimit. Andaj Ademi a.s. e përcoli ilmin e ti tek evladet e ti. Sa Allahu Gjellëshanuhu sote në Kur'an, wa allama Adem al-esma e kulleha, dhe jam sum Ademit a.s. emrat e gjdo gjajt. Ilm i dhe Allahu Gjellëshanuhu. E ky pejgamberi Allahu Ta'ala dhe babi njerëzimit ju apërsoli pas ardhve të vetë, evladve, nipave dhe stërnipve të vetë, në mënyrë që ilmi të cilin Allahu Gjellëshanuhu ja kishtë mësu të mos humbej dhe të mos mbete pa u trashegu të pa, tek pas ardhësit e ti. Me këti ishte ju urnu Mademi a.s. pre Allahu Gjellëshanuhu që të amësoj të tjerë vatë që kryu si ti e kishtë mësu atë. Me këtë u urnu edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pejgamber i ummetit tok, për cilën Allahu xhalla shanu në suratul Maida ayati 7 urdhëron dhe i thot këtij pejgamberi të dashur të tij, më të zgjedhur të gjithë pejgamberëve. Prej 124.000 dërguar me sa kishte dërguar Allahu xhalla shanuhu, e këta dërguar ishin më të zgjedhurit e njerëzve vive të Ademit alayhi salam. Mesin e mas zjedhërve kishtë zjedhë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thoshtë Allahu Gjellëshanuhu, ja ejuhar Rasul, o i dërgu, o pejgamberi Allahu Gjellëshanuhu, bellig ma unzila i lejk, për cila a që ta kom zbrit ty. Këtë Kur'an ty o Muhammed po ta zbres prej leuhi mahfudhit, librin mas zjedhur, fjallë të Allahu Gjellëshanuhu, kushtetut për muslimanët e cilët dëshiren që t'jen të lumë të në këtë dhe në botën tjetër. Ty po t'a zbres unë ty këtë libër o Muhammed dhe t'kam zgjez ty për çka që t'u a komunikësh njerëzve atë që Allahu Ta'ala t'a ka shpalur ty. Min rabbik, ma unë zile i lejke min rabbik atë që t'a shpal për zotit tëndë, wa in lem të faal. Nëse këtë nuk e banë o Muhammed, nëse nuk ja usu ummetit tëndë atë që Allahu ju t'ka urdhnu, që të uthu atyne dhe të andalon atyne për të hirë tyre, për hirë të umetit të ndjen këto urdhëresa dhe ndalesa, fama belagh të risalete, nuk e ke për cjell risalen porosin e Allahu Gjellëshanuhu, nuk e ke qu emanetin vend o Muhammed, nëse nuk ju tregon fjale për fjale umetit të ndë urdhëresa të Allahu Gjellëshanuhu. Dhe sa i përket njerëzve, mos u frikso për e tyne o Muhammed, wallahu yasimu ka minan nas, Allah i ka mëtruj ty prej njerëzve dhe sharrit tyne. Allah i ka mëtruj ty prej njerëzve dhe i rujti Allahu Jalla shanuhu. Për 23 vjet pejgamberllëkut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, për dhjetra lutra me të cilat mor pjesë pejgamberi alaihi salatu wassalam, nas një lutë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk u vra. E rujti Allahu Jalla shanuhu prej sharrit shejtanëve, mesin e gjinëve dhe të njerëzve. Për sharrit e bujalit, prej sherrit Umej ibn Khalifit dhe prej sherrit të shumë e shumë bashkëmendimtarve të iblisit që fshin prej radhëve të bijve të Ademit apo prej radhëve të gjinve. Pse? Ishte në mbrojtjen Allahu Gjalla Shanuhu. Të tillë janë edhe kush? Warathatul Anbiya, trashëgues të pejgamberve, dietar të Allahu Gjalla Shanuhu, që pasi është ndërprez vargu zinxhiror i pejgamberve, në fytyrë tokës kanë mbet njerëzit të cilët dinë prej librit të Allahut dhe prej sunetit sahih pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj Allahu Jalla Shanuhu do t'i ruhen edhe këta ulema sikur që i kishte ruajt të parët.
do t'i runë edhe këta që ilmi i tynët për cilët më të tje, edhe e kishin për cilë rahmetullahi aleyhim gjemija Allah im shirof që të gjithë. Prandaj neve sot duke u falendëru shkrimeve djetarve, generatave para, shohim shumë spjegimet tefsireve të Kur'anit dhe të haditheve të pejgamberit aleyhi salatu vesselam. Pse e kishin kuptu si duhet misionin e transmitimit prej Allahu dhe prej pejgamberit aleyhi salam. Allahu këtu urdhëron të Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem, ndërsa pejgamberi aleyhi salatu vesselam haxhatul wada, haxhin lam të mirës, e urdhëron të umetin e ti, gjatë fjalimit të ti historik i cili u shënu me shkronja të arta në historinë e muslimanve. Po për fat të keq, shumica e këtyre porosive na mbetën vetëm shkrim e pak në jetësimin e tyre praktik në jetën e muslimanve. Thoshta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mes tjera shumë e shumë fjalëve të mira dhe porosive profetike. Thoshta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummeti të ti bellighu anni walau aya. Përcillni prej meje qoftë edhe një ajet. Po musliman, o 114,000 sahabe sa ishin në atë ditë në Arafat duke ndëgju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbën e tij të haxhit lam të mirë. U thoshte këto fjalë që po ja përcjellni muslimani veç për vete. Po përcjellni çdo fjalë time, çdo punë time, çdo send që u bë sunnet për umetin tim, përcjellni familjeve dhe pas ardhësve tu e ata pas tënde të tjerëve, bellighu anni walau aya. Përcjellni prej meje qoftë edhe një ajet kuranor ose një hadit të shkurt të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, se kështu do t'jeni më të mirët e bijve të umetit Muhammedit alaihi salatu wasallam. Prandaj thoshte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith cilin transmetohet nga Uthman ibn Affani dhe gjendet në Sahihun e Buhariut, thoshte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Më i miri prej juve është ai i cili u mëson të tjerëve Kur'anin dhe e mëson i cili e mësën lezimin e Kur'anit dhe mësën të tjerë. Ma i miri në metin ton, vendin ton, Prizrenin ton është ai musliman i cili di me lezu fjallën Allahu Gjellëshanuhu në originalin e ti dhe u mësën të tjerëve. Këta jenë të zgjedhurit e Allahu Gjellëshanuhu. Pra ne Allahu Teala për ata të cilët nuk e përcjellin ilmin, për ata të cilët atë që e din qenë haset dhe s'kan qef tjef të din, qëftë ilmi dinit ose ndoj zanat që posedojnë s'ka qef kalfa apo punëtore mja marë atë ilm që Allahu Gjellëshanu ja ka dhar me diturin e para arsit ti. Qëfar të Allahu Ta'ala për këta njerë të cilët din prej ajeteve kuranore dhe sunneteve të pejgamerit alejsalam, po zënë mi u kalzu njerëzve. Lesë nuk është koha me i kalzu, lesë zënë mi u kalzu njerëzve këto sende për të një ndikush. Allahu Ta'ala ndëgjani qëfar ju thot të tilve në surat të lbakara ajeti 159. Thot Allahu Gjellëshanuhu, inna lëdhina jektumuna ma anzalna min albejjinati wal huda min ba'di ma bejjennahu linnasi fil kitab. Ata të cilët e mshefin ilmin, ata të cilët e mbajnë sekret, atë të cilën neve kemi zbrit, thot Allahu Gjellëshanuhu, pre gjarave të qarta, halalet dhe haramet. Zën me u kalzu njerëz dhe haramet Allahu Gjellëshanuhu prej Kur'anit dhe prej sunnetit pejgamberit alayhi salam. Zën me kalzu një sunnet Resulullahit sallallahu alaihi ve sellem, jo më se kalzu këtëne. Ma e mshem, ndoshta edhe të kërcnohet. Zën me e kalzu ti këtë hadith para gjematit. Allahu Gjellëshanuhu qëfar ju thët, ulaike jel'anuhumullah wa jel'anuhumulla'inun. Këta njerëz që munohen me mshem ilmin, ajetet e Kur'anit dhe sunetet e pejgamberit alayhi salatu vesselam. E Allah i na rujt, mundohen ndikojnë edhe tek tjerët që tim shefin ajetet kuranore dhe sunetet e pejgamberit alayhi salam. Për këtë apo për atë arsye. Ulaika yal'anuhumullah. Këta njerëz Allah i ka bë lanet, thot Allahu jalla shanuhu. Wa yal'anuhumul la'inun, dhe kanë mi bë lanet, lanetçit prej radhëve të pejgamberëve dhe muslimanëve dhe melaçeve. Edhe me laqët e Allahu Gjellëshanuhu bëjnë lanet ata të cilin Allahu e ka bo lanet. Edhe pejgamber të Allahu Gjellëshanuhu bëjnë lanet e malkojnë ata të cilin Allahu e ka malku. Edhe gjithë besimtarët që pasin Kur'anin dhe sunnetin e pejgamberit alayhi salatu ve salam, i bashkohen këti lanetit dhe i bëjmë lanet të gjithë ata të cilat mundohen të shkatërrojnë islamin dhe muslimanët. O Zot,
shkatroj ti ata të cilët mundohen të shkatrojnë islamin dhe muslimanat, dhe malkoj ata me malkimin tënë të Arab, si kur që i malkove popojt të cilët kishin arë po Muhammedit alayhi salatu e salam dhe kishin rejt për librat e tu dhe pejgambert dhe të dërguarit e tu, Arab. Qofshin nga radha atyne që i dim si kufar haptas, ose qofshin nga radha të atyne që i dim që jenë gjakut gjuhës dhe të lekurës tonë, po jenë qafira, në Allahun Gjellëshanu dhe luftën dinin e Allahu Teala. Allah i bëft lanet këta dhe u bashkan gjithin të gjithë muslimanët pas lanetit të Allahu Gjellëshanu. Primirësive të urdhëzuarit dhe të përhapurit ilmit Allahu Gjellëshanu është që njëri nuk e din të i fol ajetet e Kur'anit, të i fol hadithet e pejgamberit alayhi salatu e salam, nuk e din vllai ndëru se kush prej radhëve të muslimanëve mundet me uzu prej fjalëve tua me të cilat të i përcjell fjalët e Kur'anit dhe hadithet e pejgamberit alayhi salatu e salam. Prandaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam tregon Sahel ibn Saad, sa të pash pejgamberin alayhi salatu e salam, ti thoshte Aliut radiallahu anhu, ky hadith gjindet në Bukhari, ti thoshte Hazreti Aliut radiallahu anhu, fe vallahi, vallahi o Ali, le an jahdi Allahu bika rajulan wahida, Allahi nëse bëhet sebeb që ma në teje me udhëzu me bëhidajet një njeri, khejrun leka minët dunja wa ma fiha, o fi rriwaje khejrun leka min humurin niam. I thot vallahi o Ali, nëse ti të i përcjell fjalët e Allahit, të i përcjell sanjet e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe të i mësu njerëzve dinin e zgjedhur të Allahu Gjellëshanu, bëhesh sebeb për me e pranu dikush për njerëzve që kanë deviju dhe janë erësiren e kufrit tyne, nëse bëhesh sebeb me ndriqu zemrën e Allahu dënë që në përmjet teje me ndriqu zemrën e këti njerit të din se ky njeri i uzum për fjalëve tua me iznin Allahu Gjellëshanuhu, në ditën e kiametit do tjetë ma i mirë për ty se kretë dynjan me ta pazon me kretë qka ka, me ta dhonë dynjan me ketë naftë për cilën luftat dhe gjaku i muslimanve djerdhët, me ta dhonë kretë dynjan me gjithë arin dhe pasunin e saj dhe vlerat e bujqësit dhe pëmët e saja, me i dhonë zeqat dhe me i dhonë sada kretë në rukët Allahu Gjellëshanuhu. Në ditën e kiametit o Ali, nuk ka me qenë ma e rëndë në mizan, në vagën, peshojën e veprave tua se një njëri me anë ditë kiametit dhe me thonë ja rëbë që kjo njëri e bëse vep që une me njëpë madhnin tënde dhe me njëkë Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Sa prej neve jemi duke e përsjellur këtë porosit Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem pikë sparit ata që e quen vetën musliman po janë gjahila dhe janë ignoranta në ajetet kuranore dhe në sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sa jemi duke e përcjell këtë porosi profetike, ti lem sa jemi neve jo muslimane duke i thirë në islam. E vallahi nëse punojmë dhe i thirim njerëz, rezultatet nuk mungojnë. Sikur njerëzit që punojnë familjet veta dhe i kemi gratë tyne sot alhamdulillah të mbulum dhe vajzat e tyne të mbulume. I kemi motrat e vëllezërve të rinë tanë, i kemi të mbulume në mungesë davetit prindërve ty në punën vëllezërit dhe alhamdulillah, Allah i ka dhënë bereqet dhe mbulohën. Po jo vetëm radhët e muslimanve, kam shembullin e njanit për talebeve të ishë kësaj gjamije i cili rënëm tani në përëndim, e pan para disa muje ishte në gjami të këne dhe tha, deshte Allahu Gjellëshanuhu që njani prej zvistranve të pranën islamin para durve tanë. Pse? E rezultati është evident nëse ti punën. Allahu Gjellëshanuhu ka me dhënë bereqet dhe lumë për këta dhe për gjitha ata musliman të cilët bëjnë davet mesin e ju muslimanve dhe muslimanve gjahil, të cilët me tanë ditën e kiametit kur do të matën në peshoj vejpra tona, do t'jenë pare Allahu Gjellëshanuhu dhe kanë me thënë, ja ja rap, mundi jem dhe puna jeme është evident dhe Allahu Gjellëshanuhu nuk e hum punën e të mirëve e bëmirës dhe si kur që thotë vetë në Kur'an i Kerim. Allahu Gjellëshanuhu punën tonë nuk e hum. Prandaj Allahu Teala në surën Abes, kur ia tërhoq vërejtë e Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili kishte qenë duke i thirr, duke i bë davet disa prej njerëzve prej Paris Mekkase, për arsye se ishte traditë tek arabët nëse i pari i fisit pranon islamin, bashkangjit e fisit pas tyne kishin respekt ndaj prietarëve të tyne. Prandaj kërë i pari mban përgjegjësi për Allahu Gjellëshanuhu, çka po i prin popullin, apo e prin popullin në rrugë për me zbatu Kur'anin dhe sunnetin e pejgamberit alayhi salam, apo po e prin popullin për t'ju ndërtu
katedrale dhe kisha në tokën e muslimanve që 500 e kusur vjet. Pa, vallahi, para Allahu Gjellëshanuhu të tilët kanë me dhanë përgjithsi për çdo njeri që do të futet në kishë dhe ti do t'je sebeb, Allah i ka me dënu. Sikur që thot Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, dy djemë të Ademit alaihi salam, Kabili dhe Habili, u qunë janë i evrajtit dytin për interes dënjas. Tha Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, çdo vrasje që do të ndodhen ftyrë tokës, një pjesë e gjunahit kësaj vrasje ka me i shku kuj? Kabilit, djalit part, Ademit alaihi salam, i cili ngriti dorën dhe vrau vllahun e ti. Vllahun e ti prej babës dhe prej nanës, për shka për hir të martesës, a duhet me këtë ose me atë që të martohemi? Prandaj, thot Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, men sanna fil islami sunnatan hasana, kush e nis në islam një punë të hajrit, kush fillon në islam një punë të hajrit, e nis dikush me ndërtu një xhami, ose një qeshme, ose një ur, ose një udh, ose e ringjall një parim të islamit ose një sunet Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, falahu ajruha, ai ka me marë sevapin e kësaj pune, edhe ka me marë sevapin e atyne të cilet kanë me punu me ket fillim që ky e ka nis. Kush të vjen këtë xhami me fal namaz, ta dim se një pjesë e sevapeve pa na mungu neve do t'i shkoje insha Allah dhe suzi qelebiut i cili kishtë ndërtu këtë xhami para 500 vjetë. Allah i edhe gjennetin insha Allah. 500 vjet, me qinda vite muslimanët falen këtë xhami dhe një pjesë e sevapit i shkon ndërtu si të saj qëfar hedijet ma dhe Allahu Gjellëshanu ja ka mundësu këti njerit. Po e kunder ta e kësaj, men sen në fil islami sunnetën sejjia, kush e nis në islam një pun të keq në katund, i pari ja hek vajzës ose grun shami, ose i pari fillon me shit alkoholin, ose hap jo vetëm katund po edhe në qytet, e hap ndoj kafene ose diskotek, ose i pari fillon me i pru miniqat, fillon me e bo degenerimin e populatës, ose me hap ndoj revist e cila ka karakterin degenerus ta moralitetit, atëherë thot pejgamberi alayhis salam, ka me marë gjunahin për këtë punë dhe ka me marë gjunahin e gjitha tyne që të cilët kanë me pasu punën e këti njerit mas këti. Prandaj Resulullah sallallahu alaihi ve sellem urdhëron të dhe imësën të muslimant që të cilëshin ndavet ashtu si që kishtë mësu Allahu Gjellëshanu, që t'i thrasin të gjitha ta të cilëve Allahu Ta'ala i kishtë ladhë në ersir zemrat e tyne, që të mundohemi të andriqem zemrat e tyne. Prandaj në këtë rasin suratul Abes, Abasa wa tawalla, kur ard Ibn Umu Maktum, qër i cili ishte i në mosh, ishte fukara dhe ishte i verb, ishte qër, nuk shihte. Erte Muhammed alayhi salatu wa salam to e thi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ja Muhammed, allimni el islam, o Muhammed, më mëso islamin, o Muhammed, më mëso atë që të është zbrit për Allahu Gjellëshanu dhe pejgamberit alayhi salam, më mëso atë që Allah të ka urnu me më mëso mu, në ka urnu mu dhe ty ndërru më vla musliman, që muslimanve tjerë që nuk kanë njohuri dhe jo muslimanve të atrasmetem fjallë të Allahu Gjellëshanuhu, se në ditë kiametit edhe evladi që e ke dashtë, nëse nuk ja ke përsia fjallë të Allahit, vallahi ka mu që dëshmitar, si kur që thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kunder teje dhe në ditë kiametit ka me kërku që të shtohë të azabit daj teje, dhe ka me thonë Allahu Ta'ala, o thotë, shtoja azabin prindit tim, sa ajo sebeb që s'ma kam su mu fjallën Allahu Ta'ala, kom pas 7, 8, 9, 10, 11, 12, më ka që në për kurse të anglisht të kompjuterve dhe ka mos ku ka pas interes dynjas, që edhe që ashtu duhet me qenë prindi me ashtu ilmin fëmizve, mirë po asë njësë më ka që në gjami me mësu dinin Allah dhe Kur'anin e shajt, asë njëherë. Pra ndaj kjo e sebeb që unë kur është dash me mësu, së më ka që me mësu se e më ka një vogël, kur rrita unë sova ma të keqen që ma kishtë mësu prindi dhe i kësha pa në shpit prindrëve të mi dhe në televizion dhe në shoqni teme. Pra ndaj shtoja azabin prindit, shtoja jarab azabin prindit, se kjo e sebeb që unë sot të jem këtu në gjenem. Ta dim se do të armiqsohemi me njëni tjetërin, e të farin armik të ndaruar prinder do të keni evladet e ju në ditën e kiametit, evlad që tu përsjell ju për kësaj dynjaje të shku rrinë cigare në dorë për jashtë atë të mos jo falë gjenazën, ta dim se në ditë kiametit që kjo evlad kundër te e ka me që zonit Allahu Gjellëshanu. Se kem su namazin abdes, se kem su halalin dhe haramin tu koni vogël kur është boj madhë ndoshtë e hëtër hek vrejt, edhe ki arsyen vëllaj dhe vetë jem konë komunist. Se kem ditë në atëherë, ishte vakti,
Ishte vakti kur kishte marak me nga mas dynjas dhe i flasëm prind tan, babalar, gjyshna tan, rahmetullahi alehim. Kur na thëshin, moj vlad mos pira kina e pish. Po kur i ban 56 vjet e pam që dynjaja hiq, metëm pa penzija, fillu me anë gjami, po ta din se kete vlad kime pas armik në ditën e kiametit, tek Allahu Gjellashanu. Dhe një gabim i këtil, zgudzon ta përsërit e rinia janë, që nese për Allahu Taala mos ketë davagji kunder tëne, të kriju si tëne tek Allahu Gjellashanu. Erdh dhe i thaja Muhammed Mësama Islamin, këseu Resulullah sallallahu alaihi wasallam koka, për arsye se paria me ka se filloj të bëja i gare me Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ti thot, ja kush janë pasusit e Muhammedit alaihi salam, ja kush janë ata që po lypin me e pranu Islamin, po lypin njës qka fukara, robrit e deri djeshëm si kur që ishte Bilali është bë mëjzin gjamin të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, i zifut, dhe nuk pengoj ngjyra e tij dhe pozita e tij sociale që Resulullah sallallahu alaihi wasallam më urdhnin Allahu ta vendosë e muezin xhamin e tij, tu e pa nurin dhe dritën e zemrës tij. Mirpo, paria Mekkas sikur shumë prej njerëzve ton xahil nuk pranonin i gjatë këtij, që vet dhe ky i zi me u fal me një xhami, sikur që tek ne sot dikush thotë duhen me një saf më fal me magjip në saf. A falet magjipin xhami? Bile me pa me qit imam, kiameti kris. Se një të e krasu vetën sikur kjo pari e Mekkasve, të cilët thonin nuk du unë dhe ky qërë dhe ky izi më falë me në vend, me një safa, e në vetiti. Se tradice ishte atëherë që njerëzit daloheshin si pas ngjyrës dhe si pas pozitës ty në sociale në shoqëni. Kush ka pare kishte nderë dhe ishte i respektum, kush s'kishte ishte i nënçmum dhe i përullur. Dhe Muhammed alayhi salam kur e pas e aprishi punën me këta njerëz të cilët mendon të se do shta do t'i kthenin muslimant në islam, umrol dhe ktheu kokën anash. E Allahu Gjellashanuhu ja tërhoq vrejtën në përmjet Kur'anit dhe i tha Muhammedit alaihi salatu wa salam, abesa wa tawalla. Kur umrole dhe ktheve kokën anash o Muhammed, enjahu l'a'ma. Pse vetëm e vetëm pse i jardh një qër në sytë ti për një me dhe qër me zemrën e ti që nuk i kishtë njohur hakun Allahu Gjellashanuhu. Wa ma adrak, ku bedina Muhammed, se për rrugë është ashtu. Lallahu jazzekka au jazzekkaru fe të nfaahu zikra. Ku bedin o Muhammed ti se qëfar bëhët me këtë qërën këtë dynja. Ndoshtë Allah i don e pastron, fe jazzekkaru dhe përkujtojt dhe i bëndobi përkujtimi i ytë për Allahu Gjellashanuhu. Dhe vërtet ndodhi kjo që pasi zbritën këto ajete kuranore të shkon të Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ta merte i bën umu me këtumin, ta merte në mejdis kur hinte ky qër i vjetër plak, kur hinte në mejdis ku ishte Resulullah sallallahu alaihi wasallam, qohen kam pejgamber alaihi wasallam dhe ulte në vendin e ti ku ishte. Mas te për mi filloj të nderon të në mesin e shokve ti, mat në nëqmumin e shoqnis, e ngriti mas nalti duke e bo at dhe Bilalin radiallahu anh duke e bo mëzim të gjamiseve. Kyqër ma van u bëgj muezin gjamin e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Wa ma edrak, ku pe dinti, leallahu jazzekka au jazzekkaru fe të nfahu zikra. Ndoshtë Allah i dën e pastrën dhe i bëndobi për kujtimi jëtë. Prandaj është obligim i yni të ndëruar lezër musliman të përcjellim ilmin të cilin e mësojmë pre librave dhe pre ogjallarve ta. Ilm i cili ka të bëje me Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit alayhi salam. E përcjellja e ilmit, Kur'anit dhe sunetit është obligim fiks pari i kryesis basis islame dhe këshilave të saj. Është obligim i hoxhallarve të cilët punojnë teren, qofë në për qytete dhe fshatra. Është obligim i gjematnive të cilët falin namazë 5 vaksh dhe ata të cilët pas këtynë në rrallë që ndrën që i falin vetëm gjumat. Dhe është obligim i gjdo muslimanit, gjdo sen që pënin për Allah i dhe pejgamberit alaihi salam, për cile tek vlezrit e tu dhe tek motrat e tua. Nëse këtë arrim me ba, ta dim se tek Allahu Gjellashanuhu dhe ta kemi derejgjën e madhe. Pra ne sojnë djetarët islam, mesin e tyre Dhahak ibn Mezahim. Dyrët e ilmit mas pari qilen dhe sëmt, me shukati. Mos shohem me njëherë ke nina i sunet, mos qilgojen me njëherë me shah. Vallaj nuk o sunet, qka o kjo pun, qka o prit njëherë. Nëse do në me marë ilen prit, o listima, mos qil, mos shohem me njëherë. E dyta, el istima në go. Në gjithë të sent njëtë, në banin men këto porosit artë. Në një, mos shohem, qetësohu, mbyllë gojën dhe mos fola zjo keqë.
E dyta, el istiman, dëgjë. Dëgjë një herë, qëfar është argumenti? Qëka jenë të thonë prej Kurani dhe së... Një përë të kemë të halamin dhe haramin, ka të kumë prej halamin dhe për në, zbatojë një këtë thonë dhe praktike, farën e namazit, letimin e Kurani dhe farën dhe tjera dhe sënjën dhe tjera. Po në, me atë që e kemë të, dhe i ka të ta me shruhu dhe të alimo, për hape dhe të tjera dhe tjera dhe atë që Allah dhe në shenë dhe të kanë. Ka të dyri ka të lejtë. Për më dhe të lejtë në një shukat, në në dyrë dhe qatë dhe në qatë, pra të në të Allah dhe të shenë nuk u ka dhënë para teje, kësi sabri dhe kanë dëgju dhe kanë su. Në në tre, bato atë që e më tësh, për fakt të vjetë. Shukat dhe një të tërë haqë që e dinë e bafej në jetën e të në praktike, e më të fakt jemë atë të tjere të tërë haqë që e dinë dhe e punën, ku apër të janë të tjerë. Sa e të herë në gjëmë herën e për tona, që dikush kur të mundohë, dikush një amësuni në tjere të pesh, pare të në, hove që apër të kinë punë. Dhe e bre tjerën, që apër të kinë që në punë të me të. Pa të pyth më të fërë. Kja është të ordane e maj madhë në vejtë të tonë. Pa të pyth më të fërë, të pyth më kush ty, pa të punën e halal e zahara. Atë një femë me një një ka marë me tonë gjatënia e tonë halal, a haram qenë. Ata që pinë alkohol, birë dhe rati, ka me të në hëllë, a e kom mirë, a e kom kjeqë. Atë një. Rëndaj të qëjë, shumë një fjallë e një hëllës, i të lëngë që e gjithë transmitër një hëllës tjetër, disa fjallë të cilat në letën në kujtet, dhe në hapër në rëndaj të atua për të rjuve të ndërur dhe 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 Ti e me ty, që ka këj hoqë që e mund fjallet, pa e adhon për kush. Se do fërë këj pa e adhon një e fjallet? Dhe e din që të këtë me gjithë, ma e të kush fjallet ka me kërë fjallet Allah dhe në shemë. Për arty e te, sa asë një popës ka një pejgamber, për Allah e u ka qu pa i ty të kiqë. Asë një popës ka thonë zëtë, ma që një pejgamber në të në stoj me i re, qëta është rruga e prej. Pra ndaj edhe ti dhe rrë Allah muslimat, më të fritë, që hanë dhja, raki dhja, kumër dhja, kamata dhja, zina qëri, hajni, fifti, firgjia, me tonë ty o lajë, më të diqka, me po nëse e shëh, intervenu, dhe ndalojë të keqën të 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 janë duke, duke e bërë, në atë moment. Dhe po duke pasë për aty shumë, që ilmi që du ishtë dipuj mja për tjerë, me pasë për aty shpër një për bërë. Ka është ta është që ti shi jasë me ta kuptu këtë jasë që e të jasë. Nështë i një kaltu se në fazit ose të sënjetit një njeri që nuk është mentalisht të manë është, është rullan. Nështë i një atron një njeri që të lirë është në gjendje të e rëti me shku një kaltu ati për punë të ajetit dhe adive në pegamire të njëtë. Nështë i në një njëse, njëri që zdin të më me i marë vesh me tëre me shku një kaltu me tëre të tëre të shumë të randë. Për ndaj, edhe në përtjelë e timit, shqyqën e mesikën dhe shqyqën e njerëzit kuj, kini du një rëndë për të tjilën. Për e shqyqën e kanë thonë djetarë, nëse ja jetë gjahilit ilmin, kanë me thonë gjahilit, të thosh në gjende me kuptu, kanë me thonë, lemërë se gjahilit ku do dhe të jetë me për të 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 Nuk e këllon që ilmin Allah o gjithë dhe shenu hu, ku t'ka urnu që me e dhanë këtë tire. Për ndaj i thotë, më të folë për uftësi të njerës të dhe qenë me njëre të ka me thotë të rrë. I futi me i hadith të i gamirit a.s. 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 A.s.